ndryshe. Ne jemi ndryshe. Ne kemi që ndryshe gjithmonë, po kur e thot kryeministri ynë i dashur, kjo emision merr për masa tjera, Angela? Po të lutem tani. Ska, mire, thot dhe ai nuk ka. Edhe më thanë ka bërë një kështu një e ka ridimensionuar mjekrën e tij, ëh, me kështu me ca krehet bukra me ca. Ka bërë ai ndryshe mjekrën? E ka bërë ndryshe mjekrën. Është frymzuar nga ne. Mbas u bë që qe drejtuesi i OKB-s për herën e parë. Berberi është turk, ti e di? Berberi turk. Po, patjetër. Ai që qet Erdoganin qet. Mirë, do jo, di çfarë ndodhi? Hidhen në një situatë re. Hidhen tek një situatë re. Bi, se sa thonë. Është ngjarja e muajit, le të themi, ë. Ka filluar numërimi i popullsisë që censusi dhe unë sot u përplasa për herë të parë, nuk e besoja që me të vërtetë ekziston njerëz vajza që bien që shkojnë nëpër apartamente, bien dyra dhe rreth 7000. Ja 7000, nuk e po sot ndodhi mua. E kam pas bërë dhe unë njëherë një kohë. Oh, vërtet? Censiste ti? Censiste. Ç. Çi jam i pacesur të mos hap. Më rad, e di pse hapën këtë mobil, sepse rad dira dhe unë fakt përballa me shumë pikë pyetje që kisha në kokën time. Ç'është censusi? Po sa pyetje ke ti dëgjon. Do regjistroj popullsia se ti ke shumë qartë. Po për shkakun kam ca dilema tjera. Shumë vin ata unë sjam. Po serd po s'm regjistruan do një job. Qartë. Edhe kështu që ka, po megjithatë atë improvisojmë një gjë, që për shembull të zgjedhi vini një nga vendet më problematike për regjistrimin e policisë do jetë dhe Himara. Sa do bëjmë tani ne? Do marr një qytetar nga Himara në telefon, e do bëjmë një regjistrim të qytetarit live nga Top Albania. Po pse e diam këtë? Po do bëjmë ne tash pra improvisim po them. Surprizë. Ndërkohë që vini po na e përgatitat një numër. Surprizë. Të dalë një të bëjmë një test. Po jemi ndryshe. Se si mund të përgjigjen qytetarët në këmbim të informacionit për censusin e tij. Po kjo është fantastike valla. Po, fantastike sepse ti e di që nëse kalon është një kështu një kuotë, se kur të pyeset ta censosh për origjina jote, sa vjeç ti mund të thuash çfarë duash ti, ose çfarë prona ke. Po, po gënjeve ke censusi si ç'a dënon. Po për masat pyesin këto? Për masa? Për masat. Për shumë sa gjatë je, kështu gjëra. Pyesin edhe për shumë sa herë bën seks gjatë muajit. Ti për minimum jetës. Alo Orna. Alo, përshëndetje. Alo, po kush je? Përshëndetje, ju flasim nga censusi, nga regjistrimi i popullsisë. Jemi një antar të komisionit dhe duhet të bëjmë një disa pyetje për sa i përket regjistrimit të popullsisë. Po kena votuar na për parti, nuk votojmë më. Jo, nuk ka të bëjë me votimin, ka të bëjë me regjistrimin. Tani i marrëllo. Po regjistru parti. Po nuk kam unë me regjistru parti. Jo, parti jo, do të regjistrojmë ty zotri, po mjafton të përgjigjesh disa pyetjeve. Se do të bëjmë një testim për censusin. Regjistrimin e popullsisë. Falimstime se ta grila mishin. Jo, falimstime. Ç'a po thonë? Hajde faj pa detyrat, më fal se po plasë. Ore, i kera kukës apo i marrë? Falimstime se ta grila, o zhok. Zhok. Një sekond, po, një sekond. Falni se po flas me djalin. Po, kush je? Qen keni dy pjesë. Zotri, bëjmë ca pyetje, jemi të censusit thash. Po, pyet. Po, atëre emrin? Kol. Kol. Mbiemrin? Emrin? Prengaj. Kol Prengaj. Nga jeni juve? Nga Himara. Nga Himara. Nga Himara. Alo. Po Himara mund. Nga Himara jeni juve aty banoni? Nga cila Himara? Po vetëm banoj, po jam linë rrit Himara. Po origjina jote çfarë është? Ah, po, kurse origjinën e kam Himariot. Do të thënë kombësia jote. Grek jam unë, jo jam grek. Grek i di? Grek tamam. Simon. Mam jo, po grek. Grek. Dhe nga mami dhe nga babi? Nga të dy prindrit? Po si një shtëpi se kanë vdekë herët. Si një shtëpi. Më fal zotri, po. Ka rrit vllajt, ka rrit Pietra. Më fal, po nga dia. Pietra. Nga nuk e di. Edhe Pietra nga Greqia është, nga Himara? Alo. Alo. Bani detyrat, më fal pak se po flas me djalin. Bani detyrat e shtëpisë. Bau njerëj se ta grilla mishin. Je fëmi i privilegjuar që pa pasaportë. Po jo. Jo këtu. Mi gjendim. Jo këtu. Jo ashtu. Jo zotri, një sekond, juve keni pasaport greke? Patjetër, ne na qytetar grek. Po çka greqisht është kjo valla? Jo një sekond, po i përshtatet. Është vjetra, po qytet vjetra. Greqisht është vjetër. Greqisht është vjetër. Zotri, ju minoritet, mfal,
mirë shumë keni bosim keni marrë. Po? Po. Ne e na minoritet gret edhe ne nuk na trajtojnë me dashni këta shqiptar. Pse? E para e kuptojnë që jam grek. Oba. Sepse edhe dialekti jem. Nga e kuptojnë? Më trafton dialekti. Pritë, pritë. Po ta jemi ne. Po pse, kur fletë këshuti të dalon që jemi origin grek, ha? Puro. Tjetër. Unë, jo vetëm dalon, po unë kur shkojnë Greqi. Po. Alo. Po, ju gjojnë, ju gjojnë. E, se kam i masë e këtu me një. Unë sem të provokojnë pak se duke si gotales. Provokojnë. A jeni marë tani, ku ndodhesh tani? Po, një marë jetoj. A duke Sazani aty? Sazani, dje kam pi kafe, me te burin. Por, Sazani. Po, dhe Sazani, edhe Sazani grekës. Alo. Sazani grekës dhe Sazani? Po, Sazani është grek. Po, Sazan guri? Guri... Jo guri, Sazan guri. E, Sazani ngur. Nuk e një Sazan. Një sekundë zotri, tani se nga dialekti ti duke si kure nga veriu, nuk duke fare si nga jugu. Që ne grek ti? Që ne grek ti? Kush? Unë jam grek, o ti. Unë jam grek, autohton. Kena pasaport greke, na ka mojt greku me të njëra. E me pensione, e me sene, e rrëft Greqia, o djallë. Po, ti, për kë votove ti? Kush, ja, s'dallur me votu se për tëj. A, ti s'del me votu, a? Për tëndë. Po, të nështë edhe na bulizojnë. Sa fmike o kol? Tet shmi? Tet. Po, si do registrojtë? Si ka njëmrat shmit? Kola, Gjini, Zhoka, Pietra Junior, si ja kam bën në kujtim të vlajt, ka tek vlajt. Kush? Eh, Pietra Junior. Pietri, pas ka vdik vllai. Ngushëllime. Po. Ne si jemi këtu vllai tash pa. Ju të gjithë grek me fjalë edhe fëmit me pasaportë greke. Po, un gruan e kam greke. Po gruaja si e ka emrin? Kush? Gruaja. Gruaja. Po. Jemile. O prej që ka greke. Zakonisht kur ikën në qiça. E ka kol me prej. Prej ka dhënë. Kur ikën në Greqi, ça do gane për dorë më tepër? Ça ça butin? Ça botën apo kakavien? Jo, ça kur është vap e lem çapin jashtë. Kur është zem vem shall. Zotria, a mund ta këndosh ikën greke me qiçike grek puro? A po të lutem. Unë vdes për këngë greke. Qiko, me këtu s'kam shumë talent. Po? Po, më pëlqen muzika greke. Ah, më pëlqen shumë. Për shemë, më pëlqen Somamu. Somamu? Që të më thonë? Si për këtë? Somamu është Somamu. Somamu. Po, pra po, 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 tonë ti Somamu. Somamu është Somamu. Më Somua. Është Somamu, ma jep mu. Slomamu. Slomamu. Ma jep greqisht. Po, Somamu, për shembull, fjala para kalo. Aha. Që është greqisht jalash, është para kalo. Para kalo. Të lutem. Të lutem me fjalë. Të lutem para kalo. Ai thot sofisht. Para kalo. Të lutem para kalo. Ta provokoj me një fjalë. Po provokoj, po. Për shembull, fjalë tjera greke që është fjala oqi, është domethënë që më mirë që e ti e konfirmon. Po. Pra është konfirmim. Po jo. Edhe jemi. Ke nevoj me pikë shumë gjatë. O kërë. Po prona kërë, prona... Po, shpima ka dhënë shteti grek një marë. Nga qef shpia. Eh? Nga qef. Nga muri. Më nga deti pasi nga qef. Himariot, puro grekëva nga deti si pjesë. Bravo, kemi kesh kuptima. Unë jam Himariot Venali, unë kur hidhëm nga dritarja bin ujë. A, ti që ka... A, i së busini më dhe në fashë. A, i e konfirmuan. A, mi provokim tjetë, mundi për... Po, të kuptuar sa ti... Më falë, jepi. Unë jam herë ka shumë nga dritarja sa... Pa dalë ujë, se të qili. E, mi cotaki, si për këthejet? Filim, nuk ju gjej se ka zhur. Në filim, nuk ka pas ujë.
Por nga që jam hev, shumë nga dritarja ka dal uj. Se të është bërë si grop. Ashtë bërë grop e ka dal uj. Po, ta kine, duke qenë se na grek, se na inteligent. Ta kena bu shazlon të uj. Dhe unë le me qera shazlonin poshtë. Djeta. A, me qera shazlonin. Mitsotakis, si përkëtet, ame. Po, Mitsotakis, si përkëtet. A, është fjallë. Osh, e, tani ti më su bë. Alo. Grek. Po ai bënë detyra, ti ta ke. Ah, okay. Më fal, ç'a klasë ke djalin o kol? Në klasë par. Klasë par, po nuk bën detyra ti? Mjes. Ka ngel. Ka ngel greqisht apo shqip? Ka ngel klasë par. Ka ngel te aja. Ke aj. Mirë, o kol, të përshëndesim shumë. Efkaristo para poli. Po. E respekt kam për efkaristin. Jo. Nëse fola greqisht, po ti nga që e grek purë nuk e kupton. Po, jo, që... po, unë kam më shumë informacion. Pra ndaj, efkaristi e shumë i njërë. Po, ashtu e shumë i njërë është. Kështu që falendejt shumë. Fajemnes. Edhe sukseset shumë në shkollë dhe jetë të gjatë të keni dhe juve. Jo, kjo është nipi, së është djali. Se kjo është djali, djalit shtatë. O, që ka quni, quni. Sa vjeç jeti, mor? Sa vjeç je? Alo. Po, unë jam 73, po që ka i ri? Jam thash, jam grek i vjetër. I grek i vjetër, mi të falendrojmë shumë. Ishte kënaqësi. Kolë, gjithë mirat. Kola. Nep. O, ishi me Kolën, më thënë, një grek puroj, cili sigurisht, ai nga dialekt të kuptoj që ishte grek. Por ne do kalim pak në reklamë të mbecik vetën me këtë greku, edhe do rikthehemi njëherë pas pak, sepse do kemi telefonatën kurth. Ndryshe si gjithmonë, po disa herë tjetër kur të shkosh, ti di që kjo dera po mbyllet nga jashtë nuk hapet më. Kështu që shumë tërsa jo, po unë ju ndoqa dhe isha shumë gërës ta pyesja zotrin, ku flini më plak? Si ishin domethënë shumë kalamaj. Po ishte dhënë shtëpi. Grekët e lashtë kanë hapësirë ata greket. Po, edhe ishte për këtë familje greke e lashtë duket. Jo, po greket autoton do të pasur respekt për greket. Respekt, janë vlas, kim çaj bën. Po, janë populli edhe duket që janë dhe solid këtu në Marlat. Ata e ndrejnë Vlore, pa ne nuk... Ne po të ymë thell, ata ja edhe mes nesh ma dhe njërën nga ne mund tjetë këtu për dhe. Nuk e ditë më dhe. Tani ati ka i surprizë për ne më duket. Jo, sështë, okej, shumë burë, do nisim një rubrik të rejnë, fakt. Do nisim rubrik të rejnë, sot? Nga e Marta tjetër. Po si, po si ta njështë. Po se për do të njështë nga Marta tjetër. Po sot që ta lëmë këtu jërë me njëri tjetërin për ta bërë... Ta testojmë të ti? Testim, pra. Ta testojmë. Ky sot ta hedhim në ajer si Covidim. Do bësh një draft ti dhe po në përqeu. Po sa, se kam surpriz po. Po sa, lëmë falë. Adi propozën ta hedhim në ajer si Covidim. Po në smuri funksionon. Po smuri marim i datë. Po se smuri... Po ajde, idhe vla. Në smur, Adi. Tani është një pyetje. Pse pyetja që do ngeli këtu? Po, do të thënë se më janë thënë fikë radio, Norvi, fikë radio. Pse një boksieri që sapo ka mbaruar një ndeshje boksi 15 raundëshe? 15 raundë. Kur pi qumësh këtij të fundit i kthehet në gjalp. I kthehet në gjalp. Ky që ka bër se është jo. Ma edhe një pyetje, dëgjoj se po na dëgjon dhe Silva. Po. Kur do të bëj një Silva, na ndihmo Silva. Po, të lutem Silva më timon. Se një boksieri. Boksieri. Që sapo ka mbaruar, po ka fituar apo është rraf? S'ka rëndsi. S'ka rëndsi. Në ndeshje boksi prej 15 raundeve, po kur pi qumësh këtij i kthehet në gjalp. Kthehet në gjalp. Po ku i kthehet po? Ku ja shifni? Sa ai e piu, kthehet në gjalp. Se kjo që kthehet në gjalp është e sigurt. Po. Ku i shkopi? Po pra po jo, ku ja shofin qumshtin, qumshtin në gjalp? Se ai e piu tani. Tani që tundet. Apo jo. I del gjalpi këtij, duket që del apo se ky është rrafo tani. Po pra se tundet si në dy bek. Është rraf, edhe kur rraf qumshin del gjalp. Sa pi qumshin kthehet në gjalp. Po pse ta tregove mbur? Është rraf. Tishin për politë çik. Apo nga gjitha vini 3 minuta kohë. Gati kohë. Është rraf. Jo, më atë më pëlqen. Po pra se tundet e tha shumë gjë nga sot e në vazhdim, kuici është për popullin e gjerë. Po. Do të numër telefoni të përgjigje. Na infektoi. Po përgjigje. Përgjigje akut më. E boksit pra. Unë di që pse bëhet gjalp. Po, unë them që s'bëhet gjalp. Po, i qumësh i rraf. Po jo, ai nëse është rrafur e bëhet dhallo. Po ti gjalp si bëhet? Është ajka që bëhet gjalp. Jo bark. Jo, re, ajka.
Ai ka. Ora pse smerrni vesh me njëri tjetrin? Do bëj. Një dhe mbi gjithë pse ju dëgjoj me pak të fare. Interesant. Vujtin do ta kemi gjithmonë. Megjithëse, faleminderit. E kishim çik të shkurtër këtë gjë sepse kemi reklama, kemi edhe flesh informativ në orën 7, por ju mos u largoni, ju që po na dëgjoni këto momente. Gjithë ata që më shkonin derdha mua. Ora të vëmë një këngë. Kam vetëm një pyetje, kam një pyetje. A dallohet Sala nga mikrofoni? Jo, nuk dallohet. Sa po se tulla e Salës nuk është e verë. Tulla e mikrofonit është e verë. Edhe Sala nuk ka një logo Top Albania në tull. Imagino me ardhë nudo këtu unë ju të zume i vesfaj kur shkë mikrofonit. Ishte unë nuk kam dëshirë të jam më thoni nuk fi. Është e verë dhe, është e verë dhe. Ishte Sala. Gjëndi e verë, gjëndi e verë. Ishte Sala. E paske gjeloz. Ishte Sala që u shpik mikrofonit sa për tjeni. Nëse po të lutem. Për shembull, dashur shqiptar. Kemi këngë? Kemi këngë. Jo, kemi lajme. Kemi këngë. Jo, kemi klip. Atë prezanton reklamat edhe lajmet. Reklama, edhe lajme. Edhe lajme. Rastisi momenti më dramatik. Kish momenti. Dashur shqiptar, erdhi momenti për publicitet. Ata që bëjnë të mundur që ne të jemi këtu. E kupton që mos rrim si Barbona rrugëve. Dhe pas pak. Lajmet. Okej, lajmet.